Ski përësit e babadime në birë. www eskorta e babadime në birë. Mi si në kushin e ti, unë i thamë, zhapin jam. E dhe thujnë, zharuar për zhapinit nuk ka. A e malë birë? Po. Ku e më pishat? Që të kenë. Durë naltë! Jo që jam të full me një qikë norvegjis, halos më ka po live. Edhe kur që, haj me dhe qëfar ka për të parë vajza e gjora. Pa, pa, feminit. Ua, femin! Në regull. Ua, qëfar femin! Oh my god, yes, my god, thank you!